Dërgoj për 4 vite me radhë mesajet e numri babajt të ndjerë, vajza merë përgjigjen që se priste kur. Një grua e cila i dërgon të pothuaj se çdo dit mesajet babajt të saj të ndjerë në numrin e telefonit, ka marrë një përgjigje atëherë kur nuk e priste. Pak dit për para se ai të bënte 4 vite që kishtë ndëruar jetë. Kasti Patterson nga Arkansas postoj në mediat e saj sociale një mesaj prekës, që ja kishtë dërguar numri të babajt. Në vend të heshtjes kësaj radhe, ajo mori një përgjigje nga një burrë që kishte në përdorim numrin e të atit. Në mesazhin e dërguar, Kasti përmendte ngjarje të ndryshme nga jeta e saj ndër vite. U bën 4 vite që të kam humbur dhe çdo ditë më mungon. Kanë ndodhur shumë gjëra në kaq pak kohë, por jam e sigur që ti di sepse unë ti tregoj gjithnjë. Më vjen keq që nuk kam qenë aty kur kishe nevojë për mua, por një ditë ne do të kemi mundësinë që ta shohim bashkë atë loj. Druhem nga martesa sepse më duhet të ecë vetëm drejt altarit. Ti nuk do të jesh aty që të më thuash që gjithçka do të shkojë mirë, po eci shumë mirë. Ti do të ishe shumë krenar për mua. Thjesht dua të të them që të dua dhe se më mungon shumë. Kësaj radhje përgjigja i ktheu një burr i panjohur që quhet Brad. Ai shkroi në mesazhin e tij: Përshëndetje zemër, unë nuk jam babai jot, por i kam marrë mesazhet e tua për 4 vite. Gjithmonë i kam pritur mesazhet e tua të mëngjesit dhe të darkës. Emri im është Brad dhe unë e kam humbur vajzën time në një aksident që ndodhi në vitin 2014. Dhe mesazhet e tua më kanë mbajtur gjallë. Mëteja i shpjegon që nuk ka dashur t'i kthente përgjigje pasi nuk donte t'i thyente zemrën. Mëtej dhe i shpjegon që babai i saj do të kishte qenë shumë krenar për të. Që pas publikimit të screenshot-ve, postimi është bërë viral duke marrë më shumë se 99.000 reagime dhe 214.000 shpërndarje.